Mëngjes. Fali bukuroshe, a është e lirë? Jo, nuk është e lirë. Faleminderit. Po normal se është e lirë. A gjithë kjo bukuri se ulet me gjithkan. A më duket a tash nuk është e lirë. A po pi diçka? Ke hongër mëngjes? Ka po nuk ha unë mëngjes kaq herët, o Çelë. Po ka kum të njëjtë. Po edhe unë kurrë mëngjes herët s'ha. Pa, çfarë koincidence, ej. Po ai, po që ata kanë thonë. Rastësia është mbret i botës. Ti për një men nuk ishe normal. Qysh ulesh më kështu? Po me të thonë drejtën. Ma si njeri po këqyr me gjetë lidhje serioze. Po ta qef me ditë apo që është herët. Amo ti, bash më ke pëlqy, a?